Tri shenja që tregojnë se dikush është emocionalisht i pasigurt. Vun nga xhelozia e madhe, kështu që në vend që të ndihet i lumtur për tjerët, krahason gjithmonë veten me të tjerët dhe ndihet i kërcënuar nga suksesi i të tjerëve, që është një gabim shumë i madh. E gjykon të tjerët dhe përpiqet t'i ul për të bërë ai më i mirë ose ajo në këtë rast. E marrin gjithçka personalisht edhe sikurse nuk flet për ta, e gjejnë mënyrën dhe e kthejnë në favor të tyre. E bëjnë veten të duken si viktima dhe duken sikur ti je i keqi. Nuk munden ta përballojnë ose ti përballojnë kritikat konstruktive edhe pak këshilla ose reagime ndihen si një sulm personal ndaj tyre, sepse janë aq të pasigurt në lëkurën e tyre sa që nuk mund të përballojnë t'ju thuhet se duhet të përmirësoheni.